Të paktën 5 drone të vogla fluturonin mbi Paris natën në veçanti mbi ambasadën amerikane, kullën Eiffel, Les Invalides dhe Sheshi Concordia. Kështu raporton Le Monde, bëhet fjalë vetëm për episodin e fundit të një serie fluturimesh misterioze. Prokuroria ka hapur një hetim pas lajmërimit për një dron mbi Elysée më 20 janar dhe që prej tetorit të kaluar të paktën 19 drone kanë kaluar në afërsi të centraleve bërthamore franceze.